Aktualisht është në qendër të vëmendjes prej Bashkimit Evropian për hidrogen. Prej sot deri në 5 vjet. Kriza mund të shkon vetëm për këtu, kine parasysh. Nuk po flasim për një vjet. Zoti Aradinaj me kthim. Sikur ta investojshim shpejt gazin. Kine parasysh, është një proces bukur i shpejt. Ne do të muajshim në 23-ën. Pra midis krizës. Me hime i produkt tonin të energjisë, me qenë pavarë ndoshta edhe me shitë energji, me i pru pare buxhetit. Vonesha e këtyre, që po flasin kështu që më dhimet Kosova në duhet ku i kara, fatkesisht, edhe s'pe kuptojnë që kanë të projekte, sa më rëndësi janë, sa më peshë, edhe mos harroni një gjë, popli i Kosovës të adin, që qëni, nuk mundesh me i bo korupcion parave të prezidentit Biden. Nuk është mbështetja jeme për këtë projekt, se kom në idit, natyres tjetët, profitit. Nuk mundesh me i bo korupcion parave të kongresit prezidentit Biden. Ska kush që bon, ashtet i madhë, ashtet i vogël. Mos të harrojnë, nuk ka qenë korupcion kër i kanë nisë.